Shpallja non grata edhe nga Britania e Madhe duket se do të jetë një njollë turpi që Sali Berisha nuk do e heqë dot sado që të përpiqet. Vendimi i marrë nga Londra më shumë se sa një privim për të udhëtuar në Angli është një damp që plakun e shqupit do e ndjek kudo. Por situata bëhet më e rëndë nëse shohim se cilët janë ortakët e Berishës në listën non grata. I dërguari për Ballkanin Perëndimor Sir Stuart Peach para se të merrej vendimi për Berishën, informoi se Britania ka shpallur të padëshiruar 27 zyrtar nga shumë dhe të botës. Pamfleti ka arritur të asiguroj këtë list dhe ajo duket se e njolos akoma më shumë sa Liberation, pasi ai është futur në një list me të korruptuarit në Sudan, Guatemala, Kolumbi, Zimbabwe, Afrikën e Jugut, Iran apo Rusi. Bëhet fjalë për një list me biznesmen dhe funksionar të cilët njihen botërisht si të korruptuar. Fakti që ish kryeministri futet në një list me ta e bën akoma edhe më të rëndë situatën. Berisha është futur në një list me bajlozët e korrupsionit në vendet e Afrikës, ku dihet që korrupsioni lulzon sheshit, por ndryshe nga kolegët e tij në listë mbi Berishën rëndojnë shumë akuza, po ashtu ajo është i vetmi ish kryeministër. Lista e britanikëve mban kryesisht ministra e funksionar dhe po ashtu djalin e presidentit të Guineas, ndërsa Berisha duket se është politikani më i lartë nëse shohim postet. Presidenti i Guineas njihet si diktator në shtetin e tij dhe që ka përdorur pushtetin për t'u pasuruar. Teodoro Nguema Obiang Mangue, 53 vjeç, është gjithashtu zëvendës presidenti i Guines Ekuatoriale dhe është përgjegjës për mbrojtjen dhe sigurinë e vendit. Baba i tij, presidenti Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, 79 vjeç, është presidenti më i gjatë në botë dhe lideri dinastik, akuzohen për njësër abuzimesh të drejtave të njeriut. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.